Me shtë doqër, përbashdojmë i qëndru me hashtag Gjesin dhe televizionin 7, është momenti të ndalimi tek Lidhja Direkte, ku do da kemi shojnë, fillim të emisionit e patëm të në studio. E bashkë me të i komentuam edhe storjet të cilat do t'i kemi sot gjatë hashtag Gjesit. Mirë bëta shoha, vetë se ka dojnë në teren, edhe do realizojmë bashkë Lidhjen Direkte. Përshëndetja dhe një janë shoha. Mirë më gjese dhe një arjosa, mirë gjese për ty dhe për gjithë me shtonë që jëndu ke pashtu më shëshru me hashtag gjese. E për lajmohemi kështu edhe nga tereni, e të shohim se si e kanë disponimin gjithë shëtorë tonë, të e pas për asyrë se diskutum sot shumë këtë pjesën e ndryshimit të motit, edhe ndoshta këto vrancira që kanë arë shumë shpejt, për shkak se mësum disa ditë të muaj të torë që ishin gogjat të nxehta dhe me shumë rreze dielli, edhe këtë ndryshimi drastik, sigurisht se kanë dikun disponimin e gjithë të cilit prej nesh, po po besoj se edhe gjithë atyre me cilët do të diskutojmë edhe sot, kështu të shohim se kanë disponimin, për ndryshe edhe tregu i gjelbërt i cili realizohet këtu në shesh, vetë së është hopë në këtu orë të heshmet mëngjesit. Kështu që të shohem, nëse kemi disponim edhe nga qëtartë me bisedu, edhe të shohem se qësh ka me shku. Përshëndetje për juve, mirë mëngjesi. Sa po ndikojnë këto ndryshimet e temperaturave në disponim? Po ndikojnë këtë gjashëm tash. Pak ftoft, tash gjinja pak ma pak e ndalë. Besë edhe pak tash fillon ndalje. Jemi mësu këto ditë e para tetorit me pas gojja të nxehta dhe me rreze diellit. Edhe tash më një herë kemi një ndryshim me vrancira dhe me temperatura të ftohta. Sa po ndikojnë disponimin e juaj? Sa po keni vështirë ndoshta me ozjon mëngjes? Po ja, ja, më çuna çon mëngjes, ne na mësu më çu pak është më ftoft. Po çamë vao do të më çu me punu skin. Në sa ora jeni zgjusat? Në 6. Në 6. Po. Edhe sa ora keni qenë këtu te triku? Këtu kem qenë 7:10. Ne më vë budujeve po. Prej budujeve s'keni on. Tani shot budujeve po. Vini në Zdo të matë. Po nuk ka kur zdo që ju nuan me punu pavarësisht ndryshimeve. Ja, qashtë, dhe shi qatë bjena dhe me punu, s'ki qarë, po punu mëtë. Fund të mbarë për juve dhe për shpëse që ka një shku mbarë. Falim derit, falim derit zotri. Gërëndës, nuk e di a ke bo këtu bljerjet e turshijave, se më do kësë kanë shumë prej njerëzve ndë nuk e kam përfundu këtë procedurë. E si kërë është një farë zakoni në familje shqiptare kjo përgatitja e turshijave. Hajde po vazhdojmë tutje. Minu nxjesi për juve, pun të mbarë. Sa po ndikon kë ndryshimi i temperaturave në disponimin e juj? Po normal që ndryshon pak. Po jo shumë, se nuk ka tepër ftoft. Nuk është shumë ftoft. Mirë po, është pak vrënët, edhe dim se kur të është vrënët, nuk jemi shumë mirë me disponimin. Ne. Është e njëjta edhe për juve? Për krejt, për gjithësi është për krejt. Në sa ora keni fillu ditën sot? Prej 6 vetë mëngjesit. Prej 6 vetë mëngjesit. U tani prej diku për me arë këtë të prej Lipjanit. Po besoj kur keni dalë për shtëpis ka qenë ende pas bërë dita. Pas bërë dhe shumë të tëftë. Po nëse e shumë në zemi në kjerë dhe mirë. Berdëm këto të dritë. Kjo raj një ditë më bërë. Se ta shti ta 6 vjetë e që të burë. Ta 6 vjetë, a? Po. Para një ovë. Po dhe pa një ovë konë burë. E ta shumë super, shi ju kur gjojnë super. Jemi mësu kështu e këta dite para të torët i kemi pas gëgjat në grata dhe me djelë. Një, në kam të falim dhe zhë të super. A po frigoni që ndështë a dimri ka me qenë pak ma i gjatë? Se zakonisht kur të filan me vonë dimri dhe është ma i gjatë? Ta që shka thonë zote, së në përzimin, punën e tina, a gjatë a shkort, më vare, pe tina. Falim dhe shumë dhe ditë më vare për njume. Falim dhe ka shumë prej tyre që u thojnë do tëtë edhe prej vendeve të tjera, prej qyteteve tjera të Kosovës, edhe që vinë për Krishtë në Prishtinë. Vjos, a ndikon të tek mat, a jo? Tu e pos, pa në syshë, na mëngjesër e fillojmë kështu më nënda, edhe dini në urtë pas emisioni nuk është që e shohim se si është modi jashtë. Nuk ndikon edhe shumë, po ndoshta gjatë ditës pak mundet me ndiku. Nga një janë po, nga një janë jo,
Nëse shumë është që apësh vetët, janë drejsh disponimi i vetët, nëse je kaq, pak të me u mundu që qatë energji, mësë me bërë të tjetëri edhe me këpute vetja. Të ulta. Edhe mëtë i vrëndë, so ndikon disponimin e jujtë? Shumë avokate Frank Lusede, temperaturat e ulta ndikojnë në shëndetin e njëriut, ku pak disponimi, po jo shumë. Ju më duke të jeni gjithmonë me disponim të mirë. Po shqipe tash, unë e jam me profesion avokat, për ndryshe edhe bazar, jeci shpejt, levizi, gjithmonë. E keni bërë kështë një mes gogjat mirë, se me qenë avokat me umarë me probleme? Po. Një të nkone me qenë valtar, si kur ja bërën pak disponimin vetës, a, se problemet edhe halët tona nuk kanë ndalur. Halët drejt, më thonë, rame kemë formuar grupin e valtarve, të më thonë është iniciativa dhe kemë qenë 50 valtar, atë kemë përbalë bashkës islamet të Kosovës të rrugën Bajram Fermendi, deri në ora 10 kemë valzuar. Keni valzu? Të gjitha... Qka keni valzu? Cilin valzim keni? Po, unë e valzaj në ratë parë Bareshën edhe Zhvije Pagarushës, të Rifat Kukaj, edhe Recep Mulliqit i cilë i ka shkru notat, Rifat Kukaj ka shkru teksin, Rita Shtati në Përmale. Një performans shkurt për neve dhe për gjitha ata shikusën, do shta jenë pa disponim, epse jo, jo mësë me janë drejsh disponime, nuk ka të mëngjas. Me e valzuan po. Bareshën. Cilin të dush? Bareshën. Hajde. Po besoj regjia kanë me nëndimu atje me Bareshën së fond. Hajde, a, mi ndilin me vete, a? Qësë mund të më vete? Aj, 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 aj. Mos e prishë këtë performans, a? Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Edhe një ditë mbar, një ashtu siç po besoj e ke dhuruar një energji të mirë për gjithat ata që janë bashkë me ne. Faleminderit juve. Bareshën me mëngjes. Së shto është me qenë me disponim. Mirë më nxese. Jemi live. English, just in... Okay, have a great time. Se këta që ka nohë në Kosovë, a përshë nuk e di që shënë ta më në temperaturat. Shabëm dhe gjanë. Po, vjosa? Hajde dhe të bënë një lëvizit atilë. Aja tu, e gjvalzimet. Hec vjoza, hec. Edhe pse mi aprish koreografin. Po e le me atë. Okej, shoha falimderit shumë që e si la atmosferën. Edhe falimderit edhe gjitha tyre persona të cilet nuk hezitu. Më ndalë para kamerës të televizionit shtatë. Edhe me ndalë disa momente bashkëmine dhe shikust. Andiri ty edhe donantit, shihemi në studio. Nga unë edhe donantit, kacin nga tereni. Bye bye. Me nuk bovshem.